jemi krejtë qartë dhe të kthjellët se reforma në drejtësi mbetet një parakusht për hapjen e negociatave për antarësim. 90% e shqiptarëve besojnë se në Shqipëri nuk ka drejtësi. Mbi 80% janë ata që pohojnë me plot gojen se sistemi drejtësisë është i korruptuar. Ndërkohë që këtu në sallë jemi 100% dakord që në Shqipëri as drejtësi nuk ka dhe nga anë tjetër korrupsioni përcakton vendimet e drejtësisë. Prandaj dhe jam dhe besoj jemi të gjithë të vetëdijshëm se pa i quar rrathët e tërmetit të reformave nën këmbët e sistemit drejtësisë, nuk do të garantojmë dot themelet e ngrihjes moderne të shtetit demokratik që përpiqemi dita ditës të ndërtojmë, cilat pak të reform do të mbeteshin kështjellarëre që dalga e parë rrëmbyer i kthen në hiç. Manifestimet e pakënaqësisë me një hershme, që çdo qasje reformuse dhe çdo proces transformus rrënjësor provokon një trup të shëndetshëm por të gryer nga pakujdesia, neglizhenca, abuzimet dhe antalgjikët për gjumës për vite me radhë, unë i lexoj si shenja vitaliteti dhe sensibilizimi në një udhkryq ku sot ndodhet vendi, midis inercisë së të shkuarës, ku reformat u shtyn në vazhdimësi për mandatin e ardhshëm, dhe bindjes son në tashmen se nuk ka më asnjë minutë për të humbur dhe reformat duhen çuar përpara me vendosmëri, duke përballuar të gjitha kostot dhe të gjitha dhimbjet, të cilat nuk mund t'i ndajmë me gjeneratën tjetër. Ndonë se shpesh ankohen, qytetarët e këtij vendi në shumicë dërmuese aderojnë në dinamikën e reformave. Mbështesin përpjekjen për t'i rikthyer në disponim shtetin e munguar për vite e vite tëra, të drejtat dhe detyrimet në raport me ligjin, me pronën, me të ardhurat e tyre, aksesin në shërbime publike të denja dhe të pakorruptuara, luftën ndaj informalitetit shkatrus, mundësin për t'i ushtruar të gjitha të drejtat që u jep ligji në kuadrin e një procesi gjyqësor të paanshëm, të pacënuar në integritet dhe garant të barazisë në trajtimin e të gjithë qytetarëve.